dhe do ta përdori sigurisht Partia Demokrate këtë deri në fund, deri ditën përpara zgjedhjeve. Nga ana tjetër, ka ndodhur kjo që është dënuar edhe Hunter Biden, që është djali i presidentit Biden, është dënuar edhe ai për një çështje penale federale, mashtrimin në deklarimin e aplikimit për të bler një armë. Dhe që në 2020-ën është diskutuar kjo çështje e laptopit, ku ai e kishte bërë aplikimin. Në atë kohë, presidenti Biden thoshte që në debatet prezidenciale, por edhe gjatë fushatës kur u pyet që kjo çështja e laptopit është vetëm një lloj spekulimi i hedhur nga Rusia, sepse Rusia do që të futet në zgjedhjet tona prapë siç bëri në 2016-ën etj etj. Dhe tashmë që Hunter Biden është dënuar nga gjykata, do duhet presidenti Biden të thotë nëse ka gënjur atëherë. Për këtë çështjen e laptopit, apo nëse po gënjen tani, në kuptimin që do ta mbroj apo jo djalin e tij, por ai brenda familjes dhe me një djalë të cilin shpesh shprehe krenar, pavarësisht se sa herë është akuzuar ai edhe për marrëdhënie me biznese të çuditshme në Ukrainë, edhe me mundësi favorizimi në kohën kur Biden ka qenë zëvendës president, të shohim nëse Biden do të arritë të rezistojë pyetjeve kritike serioze mbi çështjen e dënimit të penal federal të djalit të tij, kështu që çështjet penale dhe të kriminalitetit i kemi nga të dyja palët do përpiqen ta përdorin sa më tepër njëra tjetrës. Por kemi ende çështjen e sulmit mbi Capitol Hill. E vërtet, edhe do të brenda këtij viti, le të themi, Trump do vazhdoj të ketë gjyqjet e tjera, ndoshta mund të jetë kjo ndoshta më problematike për Trump. Mundet, si çështja duke qenë se është hera e parë e pa precedent ajo që ndodhi në Capitol Hill. Mundet, sepse nëse në rastin e mashtrimit të tatimor, ai mund të paguaj një gjob të majme, në këtë rast edhe mund të burgosi. E vërteta është që janë të bindur mbështetësit e tij që ai është i pafajshëm. Sigurisht do ketë mundësin të kandidoj edhe të zgjidhet president edhe nëse është i burgosur. Pra, demokracia, ligje, atje ja lejon që ai të jetë i zgjedhur edhe nëse burgoset. Çështja është si do të zgjidhet politikisht. Pra, nëse ai është president përpara se ky gjyq të marrë një vendim, pra të merret një vendim kundër tij, atëherë ai ka mundësi që ta pushoj çështjen, sepse Departamentin e Drejtësisë e drejton presidenti, pra cakton një ministër që është njëkohësisht edhe prokuror i përgjithshëm. Atje ministri i Drejtësisë është edhe prokuror i përgjithshëm dhe ai mund ta pushoj çështjen ose ta pezulloj për kohën që Trump do të jetë president. Kështu që është kjo gara me kohën. Çohim nëse do të zgjidhet president përpara se të marrë një dënim apo e anasjellta, që të çohim pastaj se çfarë do ndodh në kuptimin penal ndaj Trump. E kuptoj. Duke parë sondazhet e deri tanishme, pra amerikanët që nuk duan asnjërin prej kandidatëve, nuk besojnë tek asnjëri, mund të jetë nëse do të kemi një kandidat të pavarur që mund të ketë një potencial të mirë që të sfidoj të dy. Të marrë jo vetëm votat e këtyre, por edhe votat e pakënaqurve në radhë të demokratëve, por dhe republikanëve që nuk duan as Bidenin dhe as Trumpin. E drejtë, po shumë e vështirë të ndodhë, sepse do duhej një person i cili futet në fushat me vonesë, në kuptimin e faktit që dy kandidatet aktual kanë gati një vit që po bëjnë fushat, në mos 4 apo më shumë, kështu që futet me shumë vonesë. E para e dyta është vështirë që bazat e votuesve të dyja partive të shkojnë tek një kandidat i tretë, ai mund të marrë zonën gri, nëse mund ta themi, dhe prapë mund të shkonte në 1% e cila do t'i prishte punë të dy kandidatëve, por do ishte gati e pamundur që ai të merrte presidencën, të merrte nominimin të fitonte presidencën, sepse bazat e partive janë shumë të mobilizuara, betejë kulturore është shumë e madhe dhe sot do duhet që ose të fitojnë ata që njihen si liberalë socialistët me Biden në krye, të cilin sigurisht shumica e njerëzve thonë që po udhëhiqet apo po drejtohet nga Obama në mënyrën se si bën fushat apo se si ndërmer politikat e tij, dhe nga ana tjetër ata që janë trumpist që do t'i shkojnë nga mbrapa çfarë do që ai të bëjë, sepse besojnë që ai mund të jetë kalor si i vetëm që mund ta ndaloj këtë mësimje kulturore që po ndodh. E vërteta është që në sondazhe janë shumë afër.